Shkodra i ka dhën lamtumirën e fundit, kolosit të humorit shqiptar Paulin Preka, aktori i 10 roleve të estradës së Shkodrës, por edhe kinematografisë shqiptare, është përcjell në banesën e fundit, ashtu si qishte edhe amaneti i tij, që trupi të prehej në Shkodër. Homazhet janë mbajtur në Tempullin e Artit, në Teatrin Migjeni, aty ku miqë dhe të afërm i kanë dhënë lamtumirën. Paulini kishte lindë me qenë artist i madh. Një artist që ishte i kompletuar në gjitha drejtimet. Jo vetëm aktor i humorit e i komedisë. Po Paulini ka qenë një aktor i mrekullueshëm edhe në Teatrin e Dramës. Paulini ka qenë një partner i mrekullueshëm, unë e kam përndër dhe jam shumë krenare që i kam interpretu për krah këtij artisti të madh, i cili me plot goje them që mi ka shtu shumë vlerat si artiste. E vështirë për familjen sepse humi njeri unë ma të dashtun, shumë e vështirë për ne kolegët, shumë e vështirë për mu që huma profesorin, huma kolegun, huma prindin, sepse këshillat e tia do t'i ruaj gjithmonë jetën time, sepse ishte vërtet si një prind për mu dhe për gjithë ata që ishin poshtë moshës ti. Paulini kishte zakon e shkrute në tafletoret me vija me laps, edhe nga që kishim kohë që bashkëpunoshim bashkë në dhomë pushimit, me lexon materialin. Me lexon materialin edhe rrim tim pa në sy. Unë pa nishe me ve, me anë e bajtë me këse, ha tha nuk pëlqeje, si mos më pëlqeje, thash, ti se din qa ke e ba, e gëzosh më tha. Dhe me tha nga kanë kaq altruist, sa nuk ka pa, nuk ka pa, asë qa me pa, asë ka pa, asë qa me pa, asë më lefe, se ka kanë kolos. Unë i kam dha një porosi familjes, para se me ardhë, gjithë dërshkrimi i Paulinit do të merre në përdor, do të shifet dhe në estradën e parë që na do të kena mundësi me vuçi, ka më kanë shumë e shpejt, të fillojmë pra këtë aktivitet me një material të Paulinit. Për aktorin e humorit Besnik Çinari, Paulin Preka nuk u vlerësuaj sa duhet nga shteti ynë, po një gjë të tillë e bëri Italia. Unë e kam më shumë, se unë kam fjetë me të njani, ka kam të një ka krytë, ka kënë një sistemi në të cilin ju shumica keni jetu, me pështu të të dhe hotel. Hajde se ndimin jam strupit, por në vega kënë të zedi ma, me pështu artistët të dhe të hotel, për me pin mjes i kafe farnet e një. Që të thëmë tjetër për Paulin Preka, ja ka shpërbly Italia, me pak në që me shpërbly Shqipinja. Mjeshtri i madhi humorit Shkodran Paulin Preka, i mbylli sy të shtunën në moshën 86 vjeçare. Ai nuk ja doli përballë një sëmundje e të rënd, teksa prej vitesh jetonte në Itali me familjen. Daja i burit, dhëndri nga Amerika, fotografisti, toka jon, kunati i shokut Xhemal, truali i zën, janë vetëm disa prej pjesëve më të njohura. Në 40 vite karrierë, Paulin Preka u vlerësua me titullin artisti merituar, por padyshim duart rokitjet për të do të vazhdojnë, po aq gjatë sa rolet e batutat e ti të papërsëritshme.